našem detetu, ono mi je srdan, sjećaš da gdje pa titul Helium Challenge. Pa da nam je pravu, me ket hamzen kuš mundet me... Me mora si air helium pi përdices, e mos me kesh. Kur endim zonin e hol, kur endim njën i tjetrit. Para më tash Hamza, sa ko me kesh këqyrim, Hamza është të gjyshja vet, mu përshkoj që tash me mar, jën të më këqyrë femnat, që po voli vet me veti, nuk ka di se se jën të nxiru më në që, sen se jën të dit. Tash e marim Hamzen, edhe mas pari me shku unë me ongër buk diqka se diqa. Diqa undi. Qva rrugje kjo këtu e... Ajde! O kanë gandë. Hinë basë të ty. Basë? Po. Pa u dove? A? Në të thashë në? Qa the? A, të pejtë me të mërësit si e të arë. A? E thashë, që edhe 4 kjere? Që edhe 5 të ti? Jo, 4 kjere. Nëse sa është në një preqitëve 4 me për rënë që po shkojnë, po me shku neltë. Po me shku në... Dhe ti 4 të kjere. Pa një me? Po. Po unë o 5 kisha thirë. E di. Po, tja përshë që farë gushë është. Po shkojmë tash na, unë po shkojmë me ongër një hamburger shpejt e shpejt edhe po shkojmë pi blejmë qasi përdica me helium. A po duke nga që dikush rrugën. Ja, oqë. Fajm derit shumë. Policia, vend se me nga që policia rrugën. Së nga që që sa e shku atje? 3.5 oso, sa e nëzit. Nëzit? Që? Një me shumë nxehtë është sot, 16 grad, ej, 16 grad. Koha ma e mirë për vloga. Ha? Nuk është do. Kështu që na përshkojmë pojmë buk diqka shpejt e shpejt, edhe të na përshkojmë piblejmë përdicat, ose balonat me helium, ku do në mingre, edhe challenge është mos me kesh, kur foli unë ti mos me kesh. Se hanë në shpull, he? Pojnë shok. Ha? Ha? Qeso, ke... Kem hongrën buk, edhe 2 euro në ka kushtu një që si përdice, ose baloni. BOOM! Shpërthe një një. 2 euro, para mendo. Ky pak pare e lëshojnë dugoj, shkojnë të vanë. Vesh këtë e vaj e kap, asë se më t'i shkojnë pak ma nëllë, s'kisha pas shansa me kap. Vetë të lëshu. Vetë të lëshu, a? Qësë atë një bëjnë dhe masë. Vetë shu ka dole. I kena dy isholla në del një, mirë. Ta manë isholla në del një. Kjo mranda është helium, nuk është e domshme heq për njerin, për ajer, du me thonë, është shumë e letë si kur ajeri. Se zakonisht shumica nuk e dinë, se kur e marin, nuk e ngrejnë ajerin tutën me ngrejnë mranda në barkë, po du është shumë e ngrejnë kështu. Kër e ngrej shumë, Hamza, atëra mund është me fojtë, se me bu me ngrej kështu me dalë ka hunda pa që kitëna. Sko shansa me pas efekt. Edhe sko efekt diku... Aha, asë është me shumë me hunda? Ja, ja, ti do është me ngrej ojrin kështu. Kër e ngrej ojrin, tona me qëtë ajrë folë. Po, e zguzon me hunda me po? Tona, kër e ngrej mranda, tona shumë me hunda, mo, veç folë tona. E ngrej edhe folë, që është jeni ajnimi normal, veç qëtë ajrë që e ki ngrej, qëtë helium që e ki ngrej, elshon. Edhe efekti është 2-3 sekonda me folë. Se nalet, se du të me pasë shumë. E kur ka shumë njëri, atëre mund të me folë. 4 euro është ta 4 euro është ta 2 balona. 4 euro e ku ku. Këna më të një. Ose po dalim jashtë me nxiru, se jashtë është ta shkoha e mirë. Jo, më rejkë se më të shkojnë ka. Jo, mëra. A i shojmë fund një balon. E jo, se i shojmë heqë, 2 euro mi lëshoj, e budal ti. Ti e lëshon se si ki paku ti. A të mi t'ja 2 euro, a shkon me blet ti që ta shkëto një. Ja, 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 qëto, kështu një sen e ti.
Para me ndoni ka 4 euro po bojna si me ngjyra si bordhica e. 4 euro. Ku mi marr më njeri 4 euro për bordhic? Ta është mbush mi dytë gume se dhe u kry mua betja ty. Me që të bërdhic me bohun e Hamza, e ke tjetër me lonë kur vjen vloj Hamzës me lujt pak me ta. Që e të bësh? Atë t'ja fësën e i pare. Që e qesë në gojt ta, edhe e lo krejt në gojt. Qabone Hamza e mirë, që shi... Ha, suet e... Ha? Urek? Pasha zotin po... Shtimin goj këto edhe grej sa mundesh, qashtu? Haj. Qabone me që e mirë... Së përë e... Po mërë, po që, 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 ta, që... Hamza, qabone, a e mirë, ha? Kruj së varë zoni, shtinë komplet në gojë edhe nga e kështu. Sa ma shumë, a vëgutan, shtinë komplet që të gojë, këto, gisht, dite gishtet edhe ngre. Kur pon kështu, qa është ngre, hajë. Prit, qëllë gojë ma shumë, qëllë. Më shëllë gojë, prit, prit. Kam zave që pon këto kështu. Aha. Qëto qëtu. Kështu. Hajë, shtinë, shtinë. Hajë, shtinë. Ngre. Në shkoj kjo dom, a jenë veti ti, a jenë veti ti. Të nej, ajer në shkoj dom, të shkoj të këta me përdojnë mora qërë. Kuku, këta e hafë, këta e zgini. Kuku, pre, pre, pre se. Qëka duhe? Që tash më zga po? Më zga po, kuku. Që tash? Tash të alëshoj, që nështë të ngoj, të alëshoj. A me ra? Ja, ja, së po nimi të alëshoj, që shto. Që? O pek po do me mirë kjo, Hamza. Hamza, që po kesh? Grek shtu ka dore. Qa po lërgon? Qa pe lërgon kryt? Hajde. Budov, më se lërgo kryt, pështete, se më lërgon dora. Pështete në gjishat u në, pështete gojnë, ma shumë, qa ashtu? Jo, jo, falë normal ti, që ashtu duesh me folë, po ngrej shumë, edhe ngrej shumë, shumë duesh me ngrej, shumë ngrej. Me që që bona e mirë, që bonash. Po bonash, po duesh me ngrej. Po më për ngrej. Qëre, kur ta shoj këto, këtu onash, duesh me asinë, mos me leon ajer me hi. Kua, ka të me mikje dhe kjo ku me të myta. E qish me ti, e qish? Po veç shtin e gojnë qish bët. A më këpëtën? Shtin e gojnë qështu. Qa ashtu? Ngrej! Mati. Mati. Ngrej, sa ma shumë. Po ngrej ma shumë, bre! Ku? Shtë nevojë që të ngrej, kur të hek ju në atëra t'i fëllë, më pëshëllë e rëtona fëllë, ngrej dheri së s'ta hek ju në, pa ngrej. Ma t'i që bole. A do vetë edhe s'ta t'ka vetë, o kryt më prishtë. Edhe s'ta t'ka vetë, hajde. Ngrej, ngrej.
E ngrej sa ma shumë, ta shumë ma lehet. Hajde, qashtu. Hajde, ti shpingoj. Hajde. Prit se mu leo dora të e bajt ta, shku në katarello. Kuku, katarello. Me pa qenin, sa që u boj mirë, edhe nesër të në me shku me këqës qëfar është. Shqivit rash, me edhe më të majtë.